Ministri i Jashtëm spanjoll Miguel Moratinos u prit në takime dhe nga kryeparlamentarja Josefina Topalli. Moratinos rishpreu vlerësimin se Shqipëria ka bërë hapa të mëdha përpara në vitet e fundit. Për këtë ai u referua procesit të reformave, duke thënë se ato kanë ndikuar dukshëm në transformimin e shpejtë të vendit. Ndërsa kryetaria e kuvendit Topalli tha se liberalizimi i vizave është në fokusin kryesor, pasi shqiptarët, siç tha ajo, meritojnë të lëvizin të lirë pas shumë vitesh izolim. Topalli foli gjithashtu në takim për zgjedhjet parlamentare, ku garantoi se majoranca është e angazhuar për një proces nga më të mirët që ka zhvilluar ndonjëherë vendi. Mbi zgjedhjet parlamentare u diskutua edhe në takimin me zotit Moratinos dhe kryetarit të Bashkisë së Tiranës, njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Ky i fundit shprehu qëndrimin e socializmit mbi ecurinë e procesit të pajisjes së qytetarëve me kartat e identitetit, si dhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me zhvillimin sa më normal të këtyre zgjedhjeve. Po kështu, krye diplomati spanjoll mori pjesë në ceremoninë e inaugurimit të ambasadës së vendit të tij në Tiranë. Në këtë ceremoni, zoti Moratinos i ka dorëzuar kryqin e madh të urdhrit të Izabelës Katolike, të firmosur nga mbreti Juan Carlos I parë, ish ambasadores shqiptare në Spanjë zonjës Anila Bitrilani, për kontributin e saj në marrëdhëniet Shqipëri-Spanjë. Në ceremoni merrnin pjesë ministri i Jashtëm Lulzim Basha, ministri i Integrimit Majlinda Bregu, ai i Energjetikës Genc Rulli, përfaqësues të partive politike dhe të shoqërisë civile.